Një 27 vjeçar humbi jetën mes ditën e sotme, në aksin rrugor Peqin Rogozhin. Aksidenti ndodhi rreth orës 12 në vendin e quajtur Bishti Zhurit në Rogozhin. Viktima është identifikuar si Festim Meçe. Si shihet nga pamjet, mjeti me të cilën udhëtonte Iriu është shkatëruar plotësisht. Si pasojë përplasjes së fortë, makina ka përfunduar në rrotat e kamionit. U deshën më shumë se 2 orë që policia dhe forca zjarfikse të nxjerrnin makinën dhe të bënin të mundur identifikimin e trupit. Shkaku i aksidentit dyshohet se ishte parakalimi i gabuar i Bencit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.